Păsândeție, unde am la Feli? Sunt a dută Bernie Challenge și trai vedem Joana Pink. Ok. Cât de probă își prepara? Ce cam este în jura ca eu? Red, pink, brown, yellow. Ok. El unde să mai pink. Ok. O să mă raspberry. Ok. Hape? Bucă happy dog. După când timp ca mami? Mai red, Feli? I'll have to take one. E full ship. Do të nxjerësh? Hape. Do para. Do të nxjerë i këtë. Të provojmë njërë si është ajo? Gjëra dy. Ska problem. Nice. E kërën e mirë. Si të duket e Feli? Mirë. E mirë, është pëlqen. Do të aje prapë një tjetër. Jo tani, më vonë. Ok, tani këtë e provosh tani, bë gati një tjetër. Të me japësh më tali Ana se e provon këta? Këtë e provosh tani. Ma jetë mamit. Këtë e provosh tani? Këtë e provosh një tjetër. Ato? Ok. In box sard. It's green. Është jeshila. Provoj një tjetër. Pink. Provoj një herë. Rose. Oh. Ta shikoj? Më trago? Oh, është një pink. Prit, e gjithë një pink? Më të rëgo? Haja. Kësi është? Është e mirë? Do të bleje prapë të haja? Po, oke. Do të provosh një gjithë tjetër tani? Këtë do të provosh tani? Lera ato. Këtë do provosh para tani? Ato? Oke. Më të rëgo pak smakë më si është? Dhe hapë do të veti? Të hapi una për hapet? Kami në t'i hapesh? Merë një pink? Ashtë pink në fili? Ok. Ashtë e mirë? Ashtë e mirë? Ate? Ok, provoj. Unde du pinkë? Da gjesh një rose. Jo, që ka një lela. E gjete? Po. Në të rëgo? E do së të nëmë. Haj. Siko? Si është? është e butë? është e mirë? Në. Ok, këtë provoj është të tani? Ndo është një mëshmello, të përpër, për që i mëshmellat? Jo. Provoj një mëshmello. Jo, një që gjithi vetë. Oke, që gjithi vetë. Eto? Oke. A mund të hapë? Në morja, a mund të hapë të dotë? Apo do në dhjë? Po du t'a provosh dhe hape. Vetëm pak du t'a provosh. Dhe është challenge. Mor me bëj një challenge. T'a provosh. It doesn't smell good. Provoje. Nuk vjen erë mirë? Ma të rëgugojnë se e ke provu? Si është? Okej. Këtë provosh tani? Tani këtë. Merë. Okej. Mëse i që kape ashtu. Provoje një erë? Nuk të pëlqen? Oke, një tjetër. Kjo të pëlqen po apo jo? Jo.
Ok, një tjetër. E kush është next tani? Kjo. Kjo, ok. Provoje? Uf. Në formë qeni? Ok. Si është? Pëlqen? Bravo, Nefeli. Tjetër? Ok. Pëlqen kjo. Këtë provosh tjetër tani. Ok. Kjo është një snack. Kjo është një snack për beba, Nefeli? Nuk ka problem. Po s'pim. Të pëlqen? Të hagi ti kur ishe bebe? Po? Po. Ok, provoj tani. Pëlqen akoma apo jo? Pëlqen? E kom të mija përboj. Edhe kom të tua të në pom pëlqen? Ok, Nefeli, provoj. Biskotat. Provoj një herë. Më këtë pëlqen. Përbëj edhe njerë se nuk e pa më kërë ka fshove. Po ti hasi një matë. Më këtë pëlqen. Ja, okej. Okay. Kushe ka radhën? Tani? Këtë provo është tani? Tani? Kam vetur vetëm pak. Bravo. Si është ajo? Të pëlqen? Po, okej. Okej, provoje? Si është gjusi? Si është lëngë fruta? Një, tani kam vetur dy gjëra. Provoje dhe të më shmelot? Provoje? Si janë? Janë të mira. Provoje dhe të funit? Provoje? Provoje. Nuk kom të bia po bëjnë stuja. Nuk e këtë qefe. Hajni shumë fruta, edhe pak almendira. Bani subscribe. Falim dhe i të shikova videon. Bye.